Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, mbajti tubim zgjedhor me qytetarët e Suarekës, të cilëve u premtoi zhvillim ekonomik dhe dyfishim të prodhimit vendor. Do të pasfishojmë eksportet, do të dyfishojmë numrin e të punësuarve në sektorin e prodhimit, do të kemi rritje të pagave. Kreu i PDK-s tha se me fillimin e ri, Serbia nuk do ta shoh as në ëndër kthimin në Kosovë. Ne duhet punojmë fuqishëm, ata që i kemi mundur në qershor të vitit 1999, i mund t'i mundim edhe kurdo që tentojnë të rikthehen në Kosovë. Veseli u bëri thirrje qytetarëve të Suarekës që t'i votojnë ata që e ndërtojnë shtetin e jo ata që e djegin. Mendoni të votoni ata që bashkojnë, jo ata që ndajnë, ata që ndërtojnë, jo ata që djegin. Ndërsa kandidati për deputet nga radhët e PDK-s Enver Hoxhaj premtoi rritjet e pagave për punëtorët e administratës. Do të rrisni pagat e gjithë atyre që janë administratë të shtetit. Nëse PDK-ja vjen pushtet, do të sigurojmë tekstet shkollore falas. Në këtë tubim kishte edhe persona me nevoja të veçanta, të cilët morën premtim për përkrahje institucionale. Ndërsa kandidati tjetër për deputet Xhavit Haliti nuk mbajti fjalim, por u kujdes që t'i gjiroj fjalimet e kolegëve të tij. Pandershëm. Në kuadër të fushatës zgjedhore, PDK-ja mbajti takim me qytetar edhe në Obiliç dhe Podujevë.